Në Ministrinë e Punëve të Brendshme ka rritje të buxhetit për 97% në Agjencinë e Menaxhimit të Emergjencave, për Policinë e Kosovës 17%, për Agjencinë Sheshërisë së Informacionit 16%. Totali në investimet kapitale është 5.8 milion, do më thonë rritje prej 3.8 milionesh në AME. Në Policinë e Kosovës, buxheti në investime kapitale është 21.7 milion për dallim prej vitit 2023, kur ka qenë 12.6 milion euro. Pa haru faktin se kemi pas diku 9 milion euro shtesë të miratuara nga qeveria për investime në pajisjet policore për operacione speciale të cilat tashmë janë realizuar. Në çështjen e sigurisë kibernetike, ne kemi planifikuar 4.5 milion investime kapitale në ASHI, që janë 700.000 euro më shumë se sa në vitin paraprak. Tek Agjencia e Kosovës për Forenzik, totali i buxhetit për Agjencinë Kosovare të Forenzikës është 1.7 milion euro, që i bje edhe rritje në investimet kapitale për pajisje laboratorike dhe automjetet të specializuara në 370.000 euro. Në vitin 2023 në buxhet kanë qenë të parapame 12.667.000, kurse në vitin 2024 parashien 21.707.000 euro. Kjo është rritja më e madhe ndonjëherë. Kur më herët, këtë standard, këto pajisje, këtë investim, policia Kosovës nuk e ka gëzu më shumë se sa vitin e kaluar dhe se sa që planifikohet për vitin e ardhshëm. Ne kemi bërë blerje numrit autoblindav më shumë se sa të gjitha vitet e mahershme. Do të thonë, kemi blerë më shumë autoblinda se sa që kemi gjetë në gjithë historinë e policisë Kosovës.